Këtu të diel, besimtarët e krishterë ortodoks kujtojnë mrekullinë e Zotit Krisht, i cili e cimbi ujë. Pas shumimit të 5 bukve, ku ngopën rreth 5.000 bura, Krishti kryen tani një mrekulli tjetër, duke ecur mbi ujin e liçenit të Galiles. Nxënësit e tij kishin shkuar me vark në mes të liçenit, ku nisi një stuhi e fortë dhe ata rrezikonin të mbyteshin. Në mes të stuhis, ata shohin Krishtin duke ecur mbi ujë, por ai i qetësoi dhe ju tha, jam unë, mos u friksoni. Unë gjithin a thonëse, Petro i kishte sytre Krishti, kishte e sigurin, ma tjetë, edhe i vetë, por ecë të mbi ujë. Por, kur sytë një arkojë të Perëndis, Isu Krishti, dhe u përqëndrua në frikën e talë dhe të erës të fortë, e lasë të rinë që ka mundë, dhe dhëndë që a i të amposhtë në ndimën e Krishti. Por ne, ne ja vlenë që përqëndrohemi të Krishti, sa e ndonëme, kalë, Kjo mrekulli dhe këto fjalë të Zotit Krisht japin të krishterëve një mesazh dhe një mësim shumë të rëndësishëm si të përballojnë stuhitë dhe vështirësitë e jetës. Sekreti i përballimit të suksesshëm të vështirësive qëndron në faktin se ne duhet të përqendrohemi te Krishti dhe jo tek vështirësitë. Në momentin që Krishti hyri në varg, stuhia pushoi. Edhe ne, kur pranojmë Krishtin në zemrën tonë, mund të bëjmë ballë çdo lloj stuhie që na sulmon. Historia e sotme na mëson gjithashtu se Krishti nuk na premtoi një jetë pa stuhi dhe pa vështirësi, por na premtoi se nuk do të na lërë kurrë vetëm. Perëndia na ndihmon që t'i kalojmë stuhit, shtrëngatat dhe vështirësitë që hasim në jetë. Ai nuk e ndalon furtunën të vijë, por na jep fuqi ta kapërcejmë atë. Dhe kur ndodh kjo, bëhemi edhe më të fortë. Besimtarët ortodoks morën sot mesazhin e rëndësishëm se Zoti Krisht është i gatshëm t'i shpëtojë nga çfarëdo lloj stuhie që hasin gjatë jetës. Mjafton lutje, besim dhe shpresë. Na mëshiron, na shpëton si Perëndi i mirë i dashur. Me urdhën e përkatës së Zotit Krisht.